Kryeminister, banoj në palatin mbrapa që është gjendje katastrofë. Deri tani nuk ka filluar asgjë, përveç se në palatin tonë po t'afroni, janë futur dhe koshat e rrugëve brenda. 1 sekond. 1, e dyta, u na vjen apartamentet. E para. Nga shkallët e palatit janë vjedhur të gjithë instalimet e brendshme të apartamenteve. Nuk kemi askënd që ruan objektin. 1 sekond. Po. E para, mos fol pa lidhje. Kur thua ja të shpjegoj fakte konkrete. Ja fakte për fakte, unë për fakte lutem. Kur thua nuk ka filluar asgjë, mu këtu përballë ke që po mbaron. Dhe si këtu kanë filluar edhe në shumë vende të tjera. Ti flet për atë personale. E kuptoj, po mos thuaj nuk ka filluar asgjë. Kan filluar shumë dhe nuk bën dot gjitha për herë. Pra nuk kemi ne aq njerëz dhe aq mundësi se si ka askush në botë sa që janë apartamente. Ne gjërat do i bëjmë rradh. Ti ku rri tash në momentin kur flas? Ku rri në plazh, në shtëpi me qira. Qiran kush ta paguar? Pjesëri shteti, diferencën vet. Bravo. Rri atje dhe prit të vi rradha që të rregullohet apartamenti dhe të vish ty në apartament. Po mirë, po për faktin që ne na vite dhe amortizohet akoma dhe për faktin do merret firma ndërtimi, do t'i bëjë gjitha instalimet, do t'i bëjë gjitha gjërat si duhet që ti të vish të rrish. Po ministri po vjen në apartamentet për ditë. Edhe një herë po të them. Nuk është dëmtuar me. Lutem shumë tani deri këto tani po vjen në apartamentet për ditë. Po vjen pra. Po lere pata shit lutem shumë, ti fol për veten tënde. Po për veten tënde. Po, instalimet elektrike janë shkuar deri nga shkallët. Dhe po të flas edhe një herë tjetër, instalimet elektrike do t'i vendosi ndërtuesi, s'ke pun fare ti, nuk do të thotë njëri dyra të vendosë instalimet. Po mi mos u ndodhi në instalimet, aty nuk duhet ketë një rojë që të bëjë. Edhe një herë tjetër, jo. Instalimet elektrike do t'i vendos, ti do t'i gjesh instalimet elektrike kur të vish, me instalime me të gjitha. Dhe çfarë problemi? Po kam problemi se nuk luhet objekti, un kam gjithë pasurinë e jetës aty brenda. Në shtëpinë tënde kanë hyrë dhe nuk do të hyrë. Instalimet do të vendosen përsëri. Ai çka po më thoni tani? Nuk ka security më zonë në Indonezi. S'mund ta thuash atë zonë, se thua ti. Po çfarë ti them tani? Po se thua do të s'ka security. Nuk ka më zonë, jo absolutisht. Edhe një ditë mos ta pengo dhe mos ta shqetësoj. Absolutisht. Sa ti kryeminist. Po kërkoj një zgjidhje imediate, sa më shpejt e të mundur. Nuk ka. Zgjidhja ka kone vetë. Jo nuk di. Sa ti kryeminist. Ne ne kemi folur, kemi bër bisedime me ndërtuesin, i cili është dakord fillë punime, po thotë kemi ngërsh, nuk mund të ndërtuesi nuk do të filloj punimet pa sjell tek ne projektin gjërë sipas standardeve. Kupton këtë gjë? Zoti nuk mund ta lejojë. Dhe për shpejtimin ja kërkojmë ne ndërtuesit dhe ti ndërtuesit mos hajtë të tregosh mua çfarë thotë ndërtuesi, po thotë ndërtuesi bëj projektin siç duhet. Dhe jo të vit tregoj prallë. Zoti, unë të kuptoj shumë mirë, po më kupton ti mua një çastë të tjerë. Zoti, zoti kryeminist, sa dash përgjigje pas. Ne shohim çdo ditë lajme media, flitet vetëm në Tiranë. Për Durrësi nuk po dëgjojmë asgjë. Moj zoj çfarë do të dëgjosh Durrësin ja ku i ke? Ne po, duam të fillojmë. Ai është pallati i ri kryeminister. Moj zoj. Doshta ai ka problematika shumë të vogla se jo. Si ai dhe si shumë të tjerë janë duke mermetuar. Po ta shpjegoj prapë, tash unë nuk e kuptoj dot se çfarë po thua. Zoti kryeminist, më thoni. Po ju e dëgjoj. E di se puna shkoni pak në Itali dhe shikoni ku janë ata. Po pse krahasohesh me një vend që s'ka vazhduar me kryeminister? Duhet vazhdoni me një vend që ka bërë progres, që ka ecur më shpejt se Italia. Zoti kryeminist, më falë që të krasu me Italinë, se e më përpara.